Përshëndetje zonjë dhe zotrinë dhe mirë se u rikthye tek ditari. Do të jemi bashkë për 2 orë të tjera të transmetimit kur nuk do të lëmë jashtë vëmendjes sportin, politikën, botën, pa harruar Kosovën dhe mungesën e shanset e saj për të antarësuar në Këshillin e Evropës, por sigurisht thon amerikanët i marim gjërat me radhë. Mega operacioni me 43 urdhra arreste ndaj personazheve, ndaj një ish deputeti, ish zyrtarësh policie dhe personazheve të njohur të botës së krimit, ishte vetëm një nga zhvillimet e strukturës së posaçme antikorrupsion gjatë ditës së djeshme. Në të njëjtën ditë, struktura e posaçme mori deklarime nga sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave Ëngjëll Agaçi, si dhe nga kryebashkiake e Durrësit Emiriana Sako. Por teksa pyet ekspertët e fushës, një zëri të gjithë kërkoi nga prokuroria të bëjë gjën e durr këtë herë, duke paralizuar një maksi proces që nuk bën dallime mes të pamundurve dhe të fortëve. Vendi u tronditë këtë javë edhe nga një vrasje që ndodhi në Fier, ku humbi jetën një efektiv policie, pavarësisht aktivizimit të forcave të shumta, autori u vetë dorëzua në polici. Të gjithë duam një polici të fortë, por a është kjo e tillë? I diskutojmë këto dhe çështjet e tjera me ekspertin për çështjet e sigurisë Faik Basha që na bashkohet në studio. Faleminderit zoti Basha që jeni me ne. Kënaqësit jam me ju në bisedë. Ju kam marrë në çështje të tjera të rëndësishme sikurse është politika, por sot dua të fokusohemi pikërisht tek ajo që e cënon politikën, SPAK-u. Gjatë momentit që ju po bëni të lançimin e temave, nuk do lëm jashtë vëmendjes dhe politikën dhe më bëri përshtypje mënyrën se si e thatë dhe mënyrën se si e trajtojmë ne shqiptarët politikën dhe pastaj do kalojmë te SPAK-u sepse gjëja që ka dëmtuar më shumë Shqipërinë këto 33 vite se nuk po flasim për pjesën e komunizmit se nuk diskutohet pastaj se i dim gjithë çfarë ka hequr Shqipëria dhe shqiptarët është politika. Politika ka bërë diçka, ka ndalur vendin, por mos më thonë që e ka bërë dhe hapa mbrapa në disa fusha të caktuar, siç është fusha e sigurisë, dhe ka frenuar të rrit dhe ato të njerëzit që mund të ishin një vlerë e shtuar për politikën, që t'i qasen politikës. Në amerikanët kanë një shprehje në këtë drejtim, por edhe ne shqiptarët e kemi një shprehje të famshme, ku po marrë amerikanët që fëmijëve siç ne ju themi mreti nënat, kryesisht mreti nënës, ose amerikanët ju thonë fëmijëve të keqen nëna presidenti nënës, dhe kanë shumë dëshirë. Dhe sa po të vi koha që të aktivizohen në politik, atje është dëshirë e prindërve për të mos i qasur në politik, dhe është e çuditshme nga një ëndër që nënat e kanë kur janë të vegjël, dhe sa po të bëhen mosha për të aktivizuar, të gjithë i frenojnë dhe i pengojnë për të ecë drejt politikës. Dhe në Shqipëri ndodhe kundërta. Nënat kanë dëshirë ndoshta që të aktivizohen dhe të jenë njerëz të suksesshëm edhe në fushën e politikës, por këtu politika i frenon rinin dhe njerëzit e suksesshëm që të bëhen pjesë e politikës. Në Amerikë, për shkak të atyre që i quajnë gjëra që të pa vlera, ndoshta të pa arritshme, ndoshta një sukses i munguar në politikë, kurse në Shqipëri është frika për të zënë vendin, për të kërcënuar politikisht politikanët. Megjithatë, nuk janë gjithë nënat njësoj, sepse bën përjashtim familja e Ilir Metës, apo jo? E, këtu pastaj dola aty ku unë doja të thoja që ishte i vetmi politikan dhe gjëja, do të vetmi politikan i cili ndërtoi një akademi politike, i cili ofroi një. Po kam bërë gjithë akademi politike në bashkëpunim me organizata të huaj. Por jo vetëm në Shqipëri. Un kam pas me një kryeredaktor të një televizioni në shqiptar në rajon, po jo në Shqipëri, i cili me kënaqësi ma thoshte, unë simpatizoj thoshte Ilir Metën sepse është ai i cili i hapi rrugën rinis dhe krijoi një akademi politike ku të rinj tashmë nuk e kishin më një derë të mbyllur, nuk shifeshin më si kërcënim për politikanët e vjetër, por ishte një njeri i cili investoi shumë te politika dhe mendoj që ka kontribuar dhe ka edhe në ndryshimet politike. Zoti Basha, ju e dini që mua s'më bën pyetjet për këtë hapësirë. Un jam i gatshëm. Dhe Rjol Brejmllari ishin të vjetër. Un jam i gatshëm të përgjigjem çdo lloj fushë për dy satelitët që janë hapësirë që nuk po na shërbejnë për asgjë. E bëra pyetjen unë, po se mora përgjigjen. Janë dy njerëz shumë të nderuar, shumë të respektuar, me vlera shumë të mëdha në Partinë e Lirisë dhe sigurisht në LSI-n. Janë antarë të kryesisë, vlerë për ne dhe një shembull se si mund të ecin të rinj. Me nepotizëm. As nuk ka lidhje me nepotizëm. Këtë tha zoti Meta, unë nuk nxjerr asnjëherë konkluzione pa u bazuar diku. Unë fola për kontributet të cilat ato i kanë dhënë në këtë forcë politike dhe në politikën shqiptare.
Po, për sa i përket nepotizmit, unë realisht kam qenë kundër vendosjes së nepotizmit në një forcë politike, sepse e konsideroj si jo problematik për një forcë politike, për sa kohë një forcë politike është në vepron në demokraci dhe në zgjedhje, dhe për sa kohë një njeri ka mbështetje qytetare, absolutisht mund të aderojë dhe mund të heci në një forcë politike. Për sa kohë nuk i ka këto vlera dhe nuk e ka këtë mbështetje, sigurisht që të eliminon vetë politika. Në administratë ku Zoti Meta ka thënë që është një problem shumë i madh, kjo qëndron, sepse po të shikosh që në doganat janë 500 lidhje nepotike, kjo është një skandal i jashtëzakonshëm dhe ne kemi humbje të mëdha ekonomike dhe dëmtojmë drejt ju i keni emrat? Po emrat janë aty se janë gjithë në regjistër. Jo, ai keni ju sepse ju bëni dalit her pashershme si parti, automatikisht mund ta kishit bërë vetë. Ne kemi emrat, po? Do ta siguroj që kemi emrat, por ne nuk na shqetëson emrat, na shqetëson fenomeni dhe ne do godasim fenomenin. Dhe mesazhi i cili ka kërkuar Ilir Meta, presidenti i Partisë së Rinj, të japi nëpërmjet luftës nepotike brenda forcës politike, ka qenë mesazh që ne këtë kancer që po gryen sistemin ekonomik dhe politik në Shqipëri, ne do ta frenojmë duke e goditur më së pari të vetja jonë. Kështu që nëse dikush është prekur nga ky fenomen dhe nga kjo pengesë, sigurisht që ka mënyra të tjera për të kontribuar brenda kësaj force. Zoti Basha, u largua Zoti Meta retorikës ndaj sulmeve të SPAK-ut. I ku gjithashtu edhe rreziku që njerëzit thonë korridoreve, por edhe jashtë dyerve që pritet të arrestohet? Shkabim i madh që SPAK-u merret me politikë dhe politika merret me SPAK-un. SPAK-u merret me të gjithë. Jo, merret me politikanët, më kupton drejt. SPAK-u merret me politikë, prodhon politikë, po në këtë si prodhon politikë SPAK? Po prodhon politikë. Një drejtues SPAK-ut, me keqardhi mund ta themi sepse kemi gjithë dëshirën që një strukturë e posaçme të jetë krejtësisht e pavarur dhe krejtësisht në dhënien e ndihmës së saj duke frenuar korrupsionin, krimin organizuar, tani del edhe bën propaganda politike duke hedhur shashka, tymnaja, surpriza, zarfi kuq, zarfi blu. Po nga të ronim duke programet televizive me SPAK-u. SPAK-u ka nëzirë 23 fletareste. Më thoni pak për këtë, qëfar janë këto zarfet kuq? Duke e futur veten SPAK-u në një regjim ku kryetari i tij dela thotë që ne normalisht që gjykatat vendosin ato qëfar ne ju dërgojmë, që ishte një goditje e rëndë për drejtësinë vend, sepse ne nuk po luftojmë për një shtet autoritar ku republika të jetë e prokurorisë, kemi republikë parlamentare. Por duhet të jetë gjykatave me të drejtë, sepse ato jo e gjykatave, ja, domthonë e republikë e përbashkët e sistemit drejtësisë, ku gjithsecili mban atë çfarë i cakton kushtetuta e Republikës së Shqipërisë dhe ligjet. Ka rrezik real për Zotin Meta të shkojë në SPAK? Jo për çështje të tjera. Ka qenë është i hapur deklaroj, drejt për drejt. Do deklaroj gjithmonë për sa herë thirret, asnjë rreziku nuk por ka. Por personalisht nuk ka një rrezik personalisht sepse Zoti Meta ka qenë një ndër politikanët e cili është munduar të zbatoj ligjin jo vetë, por të japi këshilla se si duhet administrata të mos devijojë nga zbatimi i ligjit, të jetë tepër korrekt, ligjet të jenë parsorë, kushtetuta të jetë parsorë dhe çdo kusht të hiqet nga fryma e zbatimit kushtetutës dhe jo nga fryma e korrupsionit, e krimit dhe e mbajtjes së pushteteve apo e pozicioneve të dhëna në mënyrë të palishme. Kështu që në këtë drejtim, Zoti Meta është kreti qetë, kemi gjuar prej shumë vitesh që të premtën dhe shtunën arrestohet. Në vanë ka kalu një 500 premtë e shtunën. Pra nuk e dëgjojmë vetëm ne, tani, e dëgjojmë edhe ju gjithashtu. Jo, kemi gjuar në mënyrë medias. Në media flitet çdo ditë. Premtja, pastaj janë një 3-4 veta që qarkullojnë kështu që hedhin bomba çdo ditë. Është një disa portale plasi bombën. Ai bomba sa hedh ai portali nuk hedhen në Ukrainë. Ne nuk e di, atë me ato portale ne nuk merremi, ne kemi një transmetim televiziv nga konkretë janë disa portale të cilat qarkullojnë me bomba të mëdha çdo ditë, kështu që jemi suar me këto bomba dhe ne do si të shkrepi edhe 97-s.